Ați dove plus, ai dat permisiune. Din urmă, ce urmă? Din urmă, tu poți. Nu trebuie în bani de să spondom tani. Sigur spondom tani. O ria tia de cop. Ose na ibni letë të digim të qënë në shkollë tjetë. Po për një letë për ditë një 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 bakë. Ati s'jabin letë në të qënë ke shkollë shkollë tjetë. Ibi rrugë dhe papa, për javë, ka javë. Nuk që nuk është tenderu, fare. Nuk është tenderu, s'ka asiloj... Pa shkia është në dilemë, fare. Në disë riparimi... Por do të bëjmë gjëra të dhamin shkollën, ai ka lëmë shtime gjë, ka zgjim punës me gjëra me rrugën se ka. Po taksën për të sipër parë në horrat edhe. Drejtoresh. Hajde më. Nuk vjen as. Hajde. Ka frikë. Ba mallë po. Në bashkia na hapa atë distu. Ima hadë drejtë, ti pse na do të vëdia? Zoti Lexhana Mirdita. Mirdita. Po më jeni ti. Po ta kum to. Për shkollë, shkolla ngjeni punën. Është gjendje pune. Si çapon, si çapon. Si se as se bleti. Se ti je në Tiranë këta ata burra do të jenë. Se bleti as ti duhet shitet baza, do shitet baza ta jo gjithë populli. Do shitet baza për këto burrë, për këto burrë si shit apo do shit. Nuk e dim se çapon. Po se që jemi mbledh sa duhet të mbledhim edhe 50 herë për bazën, vetëm pa kaluar fatromat si për ne gjithë. Bazën mos e shesim. Baza të rrjetë më është, po s'pa të pare shtetit do të mrojnë nësi që mrojnë në 97, se do në duhet dhe e zër baza që servisim këta djenë tonë për ushtarlikë, se nuk din gjujnë gurë me lasikë jo mojnë. Se beti bazës do hapet rrugë këtu, agalarë, se nuk u ngopën 30 vjetë, as me lumejt, as me hidrocentralet, as me janë. Ta shti i ka ardhë, e halë shkollës Mengli. Ti Mengli, a ma dopë se gjdo Çdo komunë apo çdo. Edhe mshihen ta. Viti tjetër janë çu kalamaj. Janë çu kalamaj të poshtë për të thënë të shkolla. Shkolla e ka marrë drejtën edhe e madhe 50 vjet. Ka 30 vjet që bën. Ka 30 vjet që bën votime këtu. Edhe blut, edhe demokratë dhe socialistë. Edhe i kanë marrë votat as i ka rrjedh nga koka u janë. Kurse kalamaj i rjesi unë koka. Unë i thash drejtoreshës, para 3 ditë, thash që asa bukur e kemi këte kanin së përpit. E rrethoj me batanije dhe të bëjmë sim. Ta shti mirë pashë, ka një asë të kletë shkohë. Po të prumë atër herës tjetër të lavishtë të prapë, Unë i gatshëm jam ka marrë do vini, nuk jam vetëm, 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 nuk jam Edhe shkolla, dhe reparti mos vijnë dorë se janë vepra që nuk i kemi më komod. Kaq. Kaq. Toni po, duhet të bëjë pa të dorë. Ani se më nuk. Drejtoresha s'ka punë në dhabi dherë të në kalamaj fosinu, në kalamaj ka lëzit që rinë të në shkëtë. Kanë qihën, kanë frikë të gjithë. Njën ka frikë të heqë asistensë, tjetë ka frikë të anë të arshilë.
Po angazhon gjithë stafin bojatuza dhe idiote ndaj deputetëve ndaj opozitës. Si nuk pas ka një moment që jabë një të gjithë. Se në përdojë stash përgjësia të rast e juaje, dhe se vazhdoni, në se përdojë, si të një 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 të Shkri privatit, nuk tipi aftetet, t'i qoshti privatit. Ka të pësimi. Dhe ke shkollën dore, dhe qa privatit. Të qita... Po shemo, pa ba shemo. Dhe ke shkollën dore, qa privatit. Tani, ju në gjose doni shpërgullet, ne ju avin shpërgullet, në gjose doni të një shkollën. Në gjose doni shkollën, shkollën, qes tjetër. Ka shkollën tullë, shkollën tullë. Tani, dhe jo me shpërgullet. Po me dhime ka mund nga shkollën. Janë katër autobuza, janë katër autobuza, janë 50 vënd që autobuzat janë katër autobuza, jo janë 217 fëmija, kanë udhëtuar, 217 fëmija, janë katër autobuza, ta shqiprindrit ja ku janë, autobuzat vinë në 2 turne, në 12 janë turni ciklitullët, dhe në 1 është ciklitullari. Mbaron në orën 4 e gjysë edhe në 5 e gjysë nësime. Në ato shikëse në amur të të arkumoj që procesi më shimor është vetëm 2 orës. Nuk është 2 orës. Nuk janë ata prindër që tonë 2 orës. Kush janë? Janë ata prindër që i zhuam dhe i rësterë dhe i zhuam. Ja ku i keni prindër të shimë dhe të tonë. A tjerë prindrit nuk janë anëruar asë një herë për rëllarin njërë. A tjerë shkollë, hapo borin, hapo borin. I lundim kamer, mase shtu. Hapo borin shkollë. Po të në borë shkollë, hapo borin shkollë. Hapo borin shkollë. Se unë të nuk për nësoj do. Unë të nuk për nësoj do. Se shive, këtu është borin më të tjetër. Hapo borin shkollë. Në mana, tja pëtaj. Unë pos pata urdër nuk ju në shkollë. Mojë borë shkollë, nuk ka qatë ka u borë shkollë, si nuk ka hapti, qatë ka. Po hapet është një vetë fut me ty. Në kujtë, hapet borë shkollë, po. Hapet borë shkollë, po qatë ka. Tri më ty që do në duke dera tjetëri. Po i sojë, o së vetë dhe në ty, pa që mamë. Dime që bërë, ti hapet borë shkollë. Tani po vjen kuretarja, mund të visi vetë. Te dumë në të vi, hapet borë shkollë, të mos rinë, se shire këllë ka këndarë të ramaj. Shukundat, hapë borë! Hymë rrimët e në hije! Kuta marë përgjësi i du për kalamaj? Shisi ku del kalamaj?
se trajtone, pa po bore, shkollës e... A pe se të bëhet një aksident duhet ato, vetë në kalashit të ndaj mullu. Zojnë të nërë, unë nuk kam në hasë për pëtjes, ma dhe unë duhet për bërë, në kalë majtë në sojnë shkollë. Ha po bore në shkollës, e dhe ne vizudoj me të bikë, arë bitë nga i të jasë të kini. Kani, drejtoreshën, ka që ka duhet. Ha po bore në shkollës, ka që dume. Dukërim për të grejtonë, për kina tre kalë majtë, ha po bore në shkollës, dhe se dhe, vazhdojnë. Nesë për komë të jemanë. Ja, mo. Ja, mo, pyetë çon se ti kon. E, e.